ka mbetur vetëm edhe një ditë para vitit të ri 2024, e sheshin Maqedonia si që shini e kanë pushtuar qytetarët, kush vetë e kush me fëmijë të gjithë kanë dalur për të shijuar atmosferën e fund vitit. Më së shumë të që argatohen dijet ata janë fëmijë të cilët lozin e kërcen me muzikë, por edhe kanë mundësi të fotografon me babadimër. Leti pyesim qytetarët se si do të na përshkruanin vitin 2023 që po kalon dhe çfarë presin vitin e ardhshëm 2024. Super za mene, dobra, zdravje vo familijata. Posekvam na site građani vo narednata godina, zdravje, sreća, uspeh vo работа, pari poviće, odmor za vas mladite, gazdite da ve nagrada, bonusi da dobivate, eto ovo je. Pa vidi, svekako je ubo, so ubo spesaštok, zašto da ne? Da bide bolje 2024, pa sa zdravje, samo zdravje da ima. Što očekuvate 2024 godina? Daj Bože, jedno sin će da mi dade, drugo ništa. Tako. Dobro. Što očekuvate vo novata godina 2024? Ništa posebno. Parim da resno, zabavno i... Što očekuvate nova godina? Sve je ubavo. Pa nema nekoj promeni, znaš, penzionerski i tako da. Što očekuvate vo novata godina 2024? Pa ne očekuvame ništa posebno. Kako trnalo se koja godina je se pološa. Znači se pološa i pološa. Pa dobro da kažem. Ама не за еден да е добро. За сите. За сите. Што очекувате наредната година? Мир да има, здравје на сите, на младите повеќе пари, стабилна работа, да не бегаат.